Kryemadhi Conference për Mediat, raporti një skaneri të mershëm. Kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, ka dalë në një konferencë për mediat lidhur me raportin e bërë publik një ditë më parë nga OSBE. Kryemadhi vuri dhe njëherë në dukje pikat kryesore të evidentimeve që u bën nga OSBE në ditën e votimeve në 30 qershor, ndërsa shtoi se nuk kishin asnjë më dyshje se ky raport që të dilte në konkluzione të vërteta. Nuk kemi asnjë më dyshje që raporti OSBE do të dilte në konkluzione të vërteta. Ndjem dhimbje për situatën politike, ekonomike si rezultat të inkriminimit të gjithë jetës shoqërore. Raporti një skaner objektiv dhe i tmerrshëm për gjendjen në të cilën gjendet vendi, tregon shkatërimin e sistemit ligjor dhe shoqëror të Shqipërisë. Edhe kur organizon votimet, Rama nuk i reziston do të futi së duarve në kutinë e votimit se i është bërë vesë u shpreha jo. Ky raport nuk i njeh zgjedhjet, tha Kryemadhi.